marrun vendimet për opozitën, do shikojmë se çdo bëjnë ato kolegët tjerë. Unë nuk ja këshilloj për të marrë pjesë, pse se ti në një farë mënyre bëhesh dhe bashkëfajtor në këtë punë, çfarë do kontrollojnë do jetë? Legji ç'është kjo sa jetë, nuk ekziston asnjë më të botë. Do bëhet një komision ad hoc, i specializuar në luftën kundër korrupsionit dhe ky do kontrolloj reformën. Çi do kontrolloj ky? Qeverinë. Sa qeveria bën korrupsionin. Çfarë do bëj? Ky komision i veçantë, ky komision është mbi qeverinë, se është komision parlamentar, apo është nën qeverinë, apo është ana qeverisë, që do ma përcaktojnë këtë se kjo është një fjalë e përgjithshme. Unë them që parlamenti është aty, po? Ka rëndësi që parlamenti të funksionojnë në mënyrë transparente, parlamenti i ka institucionet e veta dhe të kontrollit, se ka komisionet parlamentare, që këto kanë hapë dy komisionet dhe s'po i bëjnë të funksionojnë, s'po marrin veç gjë. Zoti Shej, apo shkohet drejt reformës së drejtësisë numër 2? Ja, unë gjykoj që nuk, sigurisht që po ta kishin dorë këto, do të ishin turr dhe atyre me këto komisione, se kjo një mënyrë presioni është mbi ato. Po? Që u sa ju, sa u hapën, sa ke kjo sporta e madhe. Pyetje shumë me 1 milion dollarë është tani. Pse tani? Regjia ma lutem në Wall. Por unë them, ajo drejtësi që është, me gjithë defektet që ka, ato institucione, SPAK-u, gjykata për krimet e rënda, ati e lerit punonja, punonja 2 vjetë pak të nxjerrë një rezultat. Të qështja është tani po vlojnë dosjet, se tani? Të shofim njërë, më këto që i ka marrë SPAK-u në ndetim, ato përfundojnë në përgjyqje, a do dënohen, a do i sekuestrohet pasuria, të e në elementet që i bëjnë luft korupcionit, pasaj qeveria i ka gjithë institucionet vetëme, i ka instrumentet, që duhet ky komision biparlamentar, kush do të kontrolloj këtë komision? Do e pluralist këj, për vetë parlamenti është pluralist. Mjafto që i parlamentit funksionoj, tjetë transparent e bëna i detyren, hap komisione kër i duen, hap hetime, nuk ka nevoj, qëfar të bëjt, do të sundimin e ligjit dhe antikorupcionit. Po pëse si do sundu, dhe më thënë, derim sot nuk ka sundu ligjit.